kalojnë për opozitën nga shpalosja një alternative që ka filluar, është fillimi me tre platforma. Platformën e vetingut në politikë, largimin e politikanëve me lidhje kriminale, platformën e largimit, çlirimit ekonomisë nga kthetrat e klientelizmit, e kapitalizmit klientelist, oligarkëve. Do të bësh shumë mic për të bërë. Ta mbaroj fjalim pak. Më fal, po dakor, pse kemi ngjyrë, do të jesh shumë mic për bësh ato. Po këtë e ke gabim ti. Jo, do të jesh shumë mic ti bësh ato. Dhe shumë mica si realizohet, duke bërë radikalizëm, siç po e bëni ju, këtë gjë që po bëni ju. Jo vetëm shumë mic e kualifikuar. Ka gabim në të gjitha supozimet. Më fal, po cili është radikalizmi që unë propozoj ligj për vetingun politik që duket radikal? Më fal, popullin do ta udhëhiqni ju sepse populli nuk zoti Rakiplari. Populli s'po del. Zoti Rakiplari. Është çfarë kjo gjë? Zoti Rakiplari. Po, paraqitja platformës për vetingun politik të duket radikale ty? Jo, radikale jo. Po mirë atë. Jo. Që përgjigjëstore vetëm tënde. Po se do të ishte parlament pra. Një sekond. Çka nuk jam? Ore një sekond se bie kontradiktë vetëm tënde. Nga një radhë thua që nuk është radikal vetingu politik, atë do shkon në parlament. Jo, ju dhe unë me ata. Jo, ju po janë burimi. Ju po radikalizoni. Cilët duhet largohen? Shiko, ju po bëni, ju jeni ju po jemi fare të qartë. Ju radikalizoni, kjo është e qartë. Ne jemi fare të qartë atë që po bëjmë. Dhe kjo është radikalizmi, është një mënyrë opozicioni. Kjo është mënyra që ti nxjerrësh titullin nesër dhe ti ke drejt nxjerrësh titullin. Jo, po është edhe tendenca e shumë e qartë, kjo është radikalizmi. Ti po thua që kryeministri ka marrë tre pushtetet, nuk është radikalizëm kjo. Po pra po. Kjo është si Po ky është fakt me Robert Rakiplari. Po re, po ai ishin liçë më shtete, po ai ishin shtete do të bëjë orë parlamentit. Nisë me kontributin. Mfal, ti beson që opozita është shumë mic në këtë vend? Pasi demokratike është shumë mic. Po skalon nga dek an dek. Po kjo këtu është çështje pra. Po kjo dek. Orë dëgjoj mua. Po besoj se po. Po dakor, që se beson se po, atëherë është histori tjetër. Me efekte, sigurisht asgjë tjetër me fotografimin e zgjedhjeve të dhunuara. Të 2017-s ky është minorancë. Dakor, po. Ndërkombëtarët mendojnë kështu. Jo, dakor. Ndërkombëtarët e njohin këtë qeveri. Si, kjo qeveri e liçme. E di ti se çfarë mendon ndërkombëtarët? Po publikisht afon. Publikisht afon. Ka drejt zë dhe kanë publikisht edhe Rama jeni pal, arbitër ata kemi problem. Arbitër këtu është populli shqiptar. Po. Se populli shqiptar nuk kanë asnjë ambasadë. Me cilën zë është populli shqiptar? As në pritet e korpusit diplomatik. Me cilën zë? Populli shqiptar në vend që të votojnë me këmbë duke ikur nga aeroporti, detyra jonë është të vijë të Un po themi tjetër, që un them që ato që bën çdo popull evropian, kur i asgjësoj, po sapo i thatë që bota nuk ka vlerë se ja vjen. Po seriozisht e ke ti? Po sapo thatë? Do mbaroj fjalën unë. Çush kuptim? Do bërtisni ju bërtisni. Jo, më jo. Mbaroni unë zotëri, sapo thatë? Thoni që shqiptarët të vinë mos ikin të votojnë. Vetë thatë 5 minuta përpara që nuk votojnë dot. Jo, më jo, nuk ka asnjë gut. Ju jap kosa duash. Po tani nuk mund të thuash gjë kontradiktore. Produktive. Jeni ju kontradiktor. Jo, mos jam un kontradiktor fare. Sepse tha që shqiptarët të vinë të votojnë dhe 10 minuta përpara tha që votimi i shqiptarëve s'ka asnjë vlerë. Ta them pse s'ka kontradikt. Qofse do kesh burim. Po ti mbaro tua vetë. Jo, më mbarova, unë nuk kapa një pikë. Asnjë pikë s'ka kapur ti. Unë kam thënë nga fillimi. Ne do futemi zgjedhje, do të fitojmë ato zgjedhje. S'ka diskutim për këtë. Sfida është që të garantojmë që këto zgjedhje të jenë të lira. Dhe kjo është një sfidë që nuk zgjidhet thjesht vetëm nga një parti politike, po zgjidhet nga gjithë njerëzit që kanë interes. Që Shqipëria këtë zgjedhje. Çfarë metode? Të thash mos ndëpre. Po jo më thuaj formën, nuk më shkruaj kur, po inkuizicion s'po bësh tu. Jo më pyetje po ta them unë, çfarë formë? Po. Është interesi jot që të ketë zgjedhje të lira të ndeshme. Është interesi i mediave të tjera që përfaqësohen këtu dhe nuk përfaqësohen këtu këtë sa. Është interesi edhe i biznesit të vogël të mesëm që të ketë zgjedhje të lira të ndeshme. Është interesi i gjithë qytetarëve që të ketë zgjedhje të lira të ndeshme. Ka disa rrugë për të arritur këtë. Pse ju protestoni për 10 lira kur jeni në opozitë, më zotri? Edhe Rama kur ishit në opozitë, është ka 10 lira. S'ka problem. Po këtu është problemi. Si, çfarë tha Rama, e dim fare mirë. Dim po kështu që, se domethënë thua gjë të pasaktë. Ose jo, Rama kur ishte në opozitë, thoshte s'ka 10 lira. Ju jeni në opozitë, s'ka 10 lira. Pra kjo është çështje retorike suaj politike. Se çfarë them unë çfarë thua Rama? Po të marrësh raportin ose BEO Diri, do të shikosh se ishte aty prezantim, po e shikon dhe se mban mend, që 2009-ën thotë që arriti shumicën e standardeve. Ndërsa në 2017 thotë shit vlera votës problemi kryesor i zgjedhjeve. Dhe kjo është OSBE-ja. As Rama, një sekond. Pra, e shikon pra që jeni kontradikt me veten tënde këtu? Nuk është puna as OSBE-ja, nuk është puna as Rama as Basha. Ke një gjyqtar të zgjedhjeve që tregojnë qartë që zgjedhjet kanë degraduar. Dhe këtu vjen paradoksi dhe po kështu vjen edhe zgjedhja. Ne kemi bërë ndryshimet më thella në kod. Edhe në 2017, pas marrëveshjes 17 majit, u ndryhyn kod. Sa më i mirë bëhet kodi, aq më të këqija bën zgjedhjet. Që do thotë që këtu ka nevojë për një zgjim për të kuptuar se problemi i gjithë problemeve fillon në momentin kur shqiptarëve ju merret e drejta për të caktuar ata vetë përfaqësues të tyre në parlament, nga e cila lind qeveria. Si zgjidhet kjo? Kjo zgjidhet. Po, se propozon ndryshim në sistem. Ne kanë propozuar gjithë zgjidhje në sistem zgjedhor. Nuk ka, si?
ndryshimin e sistemit zgjedhor. Shikoj, se kjo është tesë që ti e ke qartësuar, e ke trajtuar shumë. Fati më ble vota tjetrit çdo sistemi. Çdo sistemi ti ble. Po qoftë, jo, kjo është përgjigje. Ajo është një alibi.